Zbulesa, kapitulli 1. Zbulesa e Zukrishtit, që Perëndia ja dha për të treguar shëbëtorëve të tij, gjërat që duhet të ndodhin për së shpejti dhe e bëri të ditur, duke ja dërguar nëpërmjet engjëllit të tij, shëbëtorit të vet Gjon, i cili dëshmoi fjalën e Perëndisë dhe dëshminë e Zukrishtit, dhe të gjitha sa pa. Luma i që lexon dhe ata që dëgjojnë fjalën e profecisë dhe që mbajnë ato që janë shkruar në të, sepse koha është afër. Gjoni, të shtatë kishave në Azi, hirë mbi ju dhe paqen nga i që është dhe që ishte dhe që vjen, edhe nga të shtatë frymërat që janë përpara fronit të ti, dhe nga Jezukrishti, dëshmitari besnik, i paralindur i prej së vdekurish dhe kreu i mbretërve të thellë, ati që na deshi dhe na la nga mëkatet tona në gjakun e ti, dhe na bëri mbretër dhe priftër për Perëndin dhe atin e ti, ati qoftë lavdi dhe pushtet në jetë të jetëve. Amen. Ja, a i vjen me ret, dhe të çdo sy do të shoh, edhe ata që e të shpua, dhe të gjitha fiset e dheu do të vajtojnë mbi të. Po, amen. Unë jam Alfa dhe Omega, fillimi dhe mbarimi, thot Zoti, që është dhe që ishte dhe që vjen, i gjithë pushtetshmi. Unë, Gjoni, që jam edhe vëllai juaj dhe bashkëpjestar në shtrëngimin, në mbretërinë dhe në durimin e Jezukrishtit, isha në ishullin që quhet Patmos, për shkak të fjalës së Perëndisë dhe për shkak të dëshmisë së Jezukrishtit. Isha në frym ditën e Zotit dhe dëgjova pas me një zë të madh si nga një trumpet, që thoshte: Unë jam Alfa dhe Omega, i pari dhe i fundit, dhe çfarë sheh, shkruaj në një libër dhe u dërgo shtatë kishave në Azi, në Efes, në Smirna, në Pergam, në Tiatir, në Sardë, në Filadelfi dhe në Laodice. Dhe usolla të shoh zërin që foli me mua, dhe si usolla, pash shtatë shandanari dhe, në mes të shtatë shandanve, një të ngjashëm me birë njeriu, të veshur me një petkë të gjatë deri te këmbët dhe ngjeshur me një brezari në gjoks. Dhe kryet e tij dhe flokët e tij ishin të bardhë si leshi i bardhë, si bora, dhe sytë e tij si flak zjarri. Dhe këmbët e tij ngjanin me bronz të shkëlqyeshëm, si të skuqur në furrë, dhe zëri i tij si zë shumë ujrash. Dhe kishte në dorën e tij të djathtë 7 yje, dhe prej gojës së tij dilte një shpatë mprehtë, me dy tehe, dhe fytyra e tij ishte si dielli që ndrin me forcën e tij. Dhe kur e pash atë, ra shpara këmbëve të tij si i vdekur, dhe i vuri dorën e tij të djathtë mbi mua, duke më thënë: Mos ki frikë, unë jam i pari dhe i fundit, dhe i gjalli. Isha i vdekur, por ja, jam i gjallë në jetë të jetëve. Amen. Dhe unë i kam çelësat e ferrit e të vdekjes. Shkruaj, pra ato që pe, dhe ato që janë dhe ato që do të ndodhin pas këtyre. Misterin e të shtatyjeve, që pe në të djathën time, dhe të shtatë shandanve prej ari. Të shtatyjet janë engjëjt e shtatë kishave, dhe të shtatë shandanët që pe janë në shtatë kishat. Zbulesa, kapitulli 2. Engjëlli të kishës në Efes shkruaj: Këtë thot ai që mban të shtatyjet në të djathën e tij, dhe që ecën në mes të shtatë shandanve prej ari. Unë i njoh veprat e tua dhe mundin tënd dhe durimin tënd, edhe se ti s'mund t'i durosh të këqit. Ti vure në provë ata që pretendojnë se janë apostuj, dhe nuk janë dhe gjetë gënjeshtar. Edhe durove, dhe ke durim dhe për hir të emrit tim je munduar dhe nuk u ligështove. Por kam diçka kundër teje, se dashurinë tënde të parë le. Kujtohu, pra, se nga ke rënë poshtë, edhe pendohu, edhe bëj veprat e para. Në mos do të vi së shpejti te ti dhe do ta luaj shandanin tënd nga vendi i vet, nëse nuk pendohesh. Por ti ke këtë, që i urren veprat e Nikolaitëve, që i urrej edhe unë. Kush ka vesh, le të dëgjoj atë që u thot fryma kishave. Kujt fiton, do t'i jap të haj nga pema e jetës, që është në mes të parajsës së Perëndisë. Dhe engjëlli të kishës në Smirnë shkruaj: Këtë thot i pari dhe i fundit, që që i vdekur dhe u kthye në jetë. Unë i njoh veprat e tua, dhe shtrëngimin dhe varfërinë, por ti je i pasur, dhe blasfemin e atyre
që thonë për vete se janë judenjë, por nuk janë, por janë një sinagogë e satanit. Mos ki frikë fare nga ato për të cilat do të vuash. Ja, djalli do të hedhë disa prej jush në burg që të provoheni, dhe ju do të keni shtrëngim për 10 ditë. I besnik deri në vdekje dhe do të të japë kurorën e jetës. Kush ka vesh, le të dëgjoj atë që fryma thot kishave. Kush fiton, nuk do të dëmtohet fare nga vdekja e dytë. Dhe engjëlli të kishës në Pergam shkruaj: Këtë thot ai që ka shpatën e mprehtë me dy tehe. Unë i njoh veprat e tua dhe ku banon, atje ku është froni satanit. Dhe ti mban fort emrin tim dhe nuk mohove besimin tim. Edhe në ditët kur Antipa, dëshmitari im besnik, u vra midis jush, atje ku banon satani. Por kam disa gjëra kundër teje, sepse ke aty disa që mban mësimin e Balamit, i cili e mësoj Balakun të vërë një gur pengese për para bive të Izraelit, që ta anflij me idhush dhe të kurvërojnë. Kështu ti ke edhe disa që mbajnë mësimin e Nikolaitëve, të cilën gjë e urrej. Pendohu, për ndryshe do të visë shpejtit e ti dhe do të luftoj kundër tyre me shpatën e gojësime. Kush ka vesh, le të dëgjoj atë që fryma thot kishave. Kujt fiton, do t'i jap taj nga mana e fshehur, dhe do t'i jap një guriçkë të bardhë, dhe mbi guriçkë është shkruar një emër i ri, të cilin se di askush, përveç ati që e merë. Dhe engjëlli të kishës në ti atje shkruaj: Këtë thot biri Perëndis, ai që ka sytë si flak zjarri, dhe këmbët e ti janë të ngjashme me broncë të shkëlqyeshëm. Unë i njoh veprat e tua, edhe dashurin, edhe shërbesën, edhe besimin, edhe durimin tënd, edhe veprat e tua, edhe të pastajmet se janë më të shumta se të parat. Po kam disa gjëra kundër teje, sepse ti e lejon gruan Jezabel, që e quan veten profetesh, të mësoj dhe ti mashtroj shërbëtorët e mi të kurvërojnë dhe të anë gjëra të flijuara idhujve. Dhe i dhash kohë që të pendohet për kurvërinë e saj, por ajo nuk u pendua. Ja, unë e flak atë në një shtrat vuajtjesh, dhe ata që shkelin kurorën me të, në shtrëngim të madh, por nuk u penduan për veprat e tyre. Dhe do t'i godas me vdekje bitë e saj. Dhe të gjitha kisha do të njohin se unë jam ai, që eton veshkat dhe zemrat, dhe do t'i jap secilit nga ju, sipas veprave tuaja. Por juve dhe të tjerve që janë në Tiatir, që nuk kanë këtë doktrinë dhe nuk i kanë njohur thellësitë e Satanit, siç e quajnë ata, unë them: Nuk do të vë bardh tjetër mbi ju. Por mbajini fort ato që keni, derisa të vi. Dhe kujt fiton dhe i ruan deri në fund veprat e mia, do t'i jap pushtet mbi kombet. Dhe ai do t'i qeverisë ata me një shufër hekuri, dhe ata do të thynë si jenë argjile, si kurse mora edhe unë pushtet nga ati im. Dhe do t'i jap ati yllin e mëngjesit. Kush ka vesh, le të dëgjoj atë që flyma thot kishave. Zbulesa, kapitulli 3. Dhe engjëlli të kishës në Sardë shkruaj: Këtë thot ai që ka të 7 frymërat e Perëndis dhe të 7 yjet. Unë i njoh veprat e tua, se ti ke emrin se jeton, edhe je i vdekur. Bëu i zjuar dhe forcon mbetjen e gjërave që gati për vdesin, sepse nuk i gjeta të plotësuara veprat e tua përpara Perëndis. Kujto, pra, qyshmore edhe dëgjove, dhe ruaje edhe pendohu. Po të mos rrish zjuar, pra, do të vinë mbi ty si vjedhës, dhe nuk do të dish as pak se në çor do të vinë mbi ty. Ke disa emra edhe në Sardë, që nuk i ndotën petkat e tyre. Edhe do të ecin me mua të veshur në të bardha, sepse janë të denjë. Kush fiton do të vishet me rroba të bardha, dhe unë nuk do të afshi as pak emrin e ti nga libri i jetës, por do të rrëfej emrin e ti për para atit tim dhe para engjëjve të ti. Kush ka vesh, le të dëgjoj atë që fryma thot kishave. Dhe engjëlli të kishës e Filadelfis shkruaj: Këtë thot i shenti, i vërteti, ai që ka çelësinë e Davidit, ai që hap dhe askush nuk mbyll, dhe mbyll dhe askush nuk hap. Unë i njoh veprat e tua. Ja,
vura për para te një derë të hapur edhe asnjëri nuk mund ta mbyll. Sepse ke pak fuqi dhe ruaj të fjallën time edhe nuk më hove emrin tim. Ja, unë do rëzoj disa për sinagogës e satanit që i quajnë vetën një denjë, dhe nuk janë, por gënjenjë. Ja, unë do t'i bëjt të vindë dhe të bjenë për mbys për para këmve të tua, dhe të njohin se unë të kam dashur. Sepse ruaj të fjallën e durimi tim, edhe unë do të të ruaj ty nga ora e sprovës, që do të vinë mbi gjithë botën, për të provuar ata që banojnë mbi dhe. Ja, unë e vi shpejt. Mbaj e fort ato që ke, që të mos të marrë ndokush kurorën tënde. Kush fiton, do ta bësh ty në tempullin e Perëndisë tim, dhe ai nuk do të dalë më kurrë për jashta. Dhe do të shkruaj mbi të emrin e Perëndisë tim dhe emrin e qytetit të Perëndisë tim, të Jerusalemit të ri, që zbret prej qiellit nga Perëndia im, dhe emrin tim të ri. Kush ka vesh, le të dëgjoj ato që fryma thot kishave. Dhe engjëlli të kishës në Laodice shkruaj, këtë thot Ameni, dëshmitari besnik dhe i vërtet, fillimi i krijesës së Perëndisë. Unë i njoh veprat e tua, që ti nuk je as i ftohtë, as i ngrohtë. Do të doja të ishe i ftohtë ose i ngrohtë. Por, basi e kështu i vakët dhe as i ftohtë e as i ngrohtë, do të të vjell nga goja ime. Sepse ti thua, jam i pasur, dhe jam pasuruar dhe s'kam nevoj për asgjë. Edhe nuk e di se ti je qyqar dhe mjeran, dhe i varfër dhe i verbër dhe i zhveshur. Të këshilloj të blesh nga unë artë të kulluar në zjarë që të pasurohesh. Edhe petka të bardha që të vishesh dhe të mos duket turpi lakuriqësisë sate. Edhe vajos sytë tu me kolirë që të shohësh. Unë të gjitha ata që i dua i qortoj dhe i ndëshkoj. Prandaj i zellshëm dhe pendohu. Ja, unë qëndroj te dera dhe trokas. Nëse dikush dëgjon zërin tim dhe hap derën, do të hyj tek ai dhe do të ha darkën me të dhe ai me mua. Ati që fiton do t'i jap të ulet me mua në fronin tim, si kur se dhe unë fitova dhe ula me atin tim në fronin e ti. Kush ka vesh, le të dëgjoj ato që fryma, thot kishave. Zbulesa, kapitulli 4. Pas këtyre, vështrova dhe ja, një derë hapur në qiell dhe zëri i parë që kisha dëgjuar të fliste me mua si trumpet, tha, ngjitu këtu dhe do të të tregoj gjërat që duhet të ndodhin pas këtyre. Dhe me njëherë bëhesha në frym. Dhe, ja, një fron ishte një qiell dhe mbi fron rrinte një ulur. Dhe ai që ishte ulur nga pamja i ngjante një guri diaspri dhe sardi. Dhe një ylber rreth e qark fronit që ngjante smeraldit. Dhe rreth e qark fronit ishin 24 frone, dhe mbi frone pashte ulur 24 pleq të veshur me petka të bardha. Dhe mbi kryet e tyre kishin kurora të arta. Dhe nga fronit dinin vetotima dhe bubullima dhe zëra. Dhe përpara fronit ishin 7 llamba zjarri të ndezura, që janë të 7 frymërat e Perëndisë. Dhe përpara fronit ishte një det i qelçt që ngjante kristalit. Dhe në mes të fronit dhe përreth fronit katër qenje të gjalla që ishin plot me sy përpara dhe prapa. Qenja e parë gjallë ishte ngjashme me një luan, dhe qenja e dytë gjallë ngjashme me një viç, dhe qenja e tretë gjallë kishte fytyrë si të njerëzit, dhe qenja e katërt gjallë ishte ngjashme me një shqiponjë në fluturim. Edhe të katër qenjet e gjalla kishin, secila nga 6 krah për qark, edhe për brenda ishin plot me sy. Dhe nuk pushon kur, as dit as nat, duke thënë, i shenjt, i shenjt, i shenjt është Zoti Perëndi, i gjithë pushtetshmi, që ishte, që është dhe që vjen. Sa herë që qenjet e gjalla japin lavdi, ndere falenderim ati që është ulur mbi fron, ati që rron jetë të jetëve, të 24 pleqt bien përmbys për para ati që është ulur mbi fron, dhe adhurojnë atë që jeton jetë të jetëve dhe i hedhin kurorat e tyre për para fronit, duke thënë, i denjë je, o Zot, të marrësh lavdin, nderimin dhe fuqin, sepse ti krijove të gjitha gjërat dhe për hir të vullnetit tënd janë dhe u krijuan. Zbulesa, kapitulli 5.
dhe pash në të djathtë të ati që ishte ullur mbi fron, një libër të shkruar për brenda dhe për jashta, të vullosur me 7 vula. Dhe pash një engjël të fort, që shpalli me zë të madh. Kush është i denjtë të hap librin dhe të zgjidh vulat e ti? Dhe asnjë, as në qiell, as mbi dhe, as nën dhe, nuk mund të hapte librin, as ta shita atë. Edhe unë qaja shumë, sepse nuk u gjet asnjë denjtë të hap dhe të lexoj librin, dhe as ta shita atë. Dhe një nga peqt më tha, mos qaj, ja, Luani i cili është prej fisit të Judës, rënja e Davidit, fitoj të hapë librin dhe të zgjidh të 7 vulat e ti. Dhe pash, dhe janë në mes të fronit dhe të 4 qenjeve të gjalla, dhe në mes të pleqve, qëndronte një qenj si therur, i cili kishte 7 brirë dhe 7 sy, që janë të 7 frymërat e Perëndis, të dërguar në gjithë dhehun. Dhe erdhi dhe mori librin nga e djathtë e ati, që rrinte ulur mbi fron. Dhe, mbasi e mori librin, të 4 qenjet e gjalla dhe të 24 pleqt, ran përmbys për para qenjit, duke pasur se cili një qeste dhe kupa të arta plot me temjan, të cilat janë lutjet e shenjtorve. Dhe këndoni një këngë të re duke thënë, i denjë jetë të marrësh librin dhe të hapësh vulat e ti, sepse ti u there, dhe në përmjet gjaku tëndë në ableve për Perëndin për çdo fisi, gjuhe, populli dhe kombi, dhe na bërën mbretër dhe priftër për Perëndin ton, dhe do të mbretërojmë mbi dhe. Dhe pash, dhe dëgjova zërin e shumë engjëve rreth e qark fronit, qenjeve të gjalla dhe pleqve. Dhe numri tyre ishte 10 mira, 10 mirash dhe mira mirash, që thoshin me zë të madh, i denjë është qenjë i therur, të marrë fuqi, dhe pasuri, dhe urtësi, dhe forcë, dhe nder, dhe lavdi, dhe bekim. Edhe çdo krijes që është në qiell, mbi dhe, nën dhe dhe ato që janë në det dhe të gjitha gjërat që janë në to, dëgjova që thoshin. Ati që rrin mbi fron dhe qenjit, i qofshin bekimi, deri, lavdia dhe sundimi në jetë të jetëve. Dhe të 4 qenjet e gjalla thoshin, Amen. Dhe të 24 pleqt ran përmbys dhe adhuruan atë që rron në jetë të jetëve. Zbulesa, kapitulli 6. Dhe pash kur qenji hapi të parën prej vulave, dhe dëgjova një nga të 4 qenjet e gjalla që thoshte si me zë bubullime. Eja e shiko. Dhe pash, dhe ja, një kali bardh. Dhe ai që ishte ulur mbi të kishte një hark. Dhe ati u dha një kuror, dhe ai doli jashtë duke fituar dhe për të fituar. Kur hapi vulën e dytë, dëgjova qenjen e dytë të gjallë që thoshte, Eja e shiko. Atëherë doli jashtë një kal tjetër i kuq flak. Dhe ati që ishte ulur mbi të ju dha të ishte paqen nga dheu, që njerëzit të vrasin njëri tjetrin, dhe dha ati një shpatë e madhe. Dhe kur ai hapi vulën e tretë, dëgjova qenjen e tretë të gjallë që thoshte, Eja e shiko. Dhe pash dhe ja, një kal i zi. Dhe ai që ishte ulur mbi të, kishte një peshore në dorën e ti. Dhe dëgjova një zë në mes të 4 qenjeve të gjalla, që thoshte, Një kenik gruri për një denar dhe 3 kenik kelbi për një denar. Dhe mos dëmto vajin, as verën. Kur hapi vulën e 4, dëgjova zërin e qenjes të 4 të gjallë që thoshte, Eja e shiko. Dhe pash, dhe ja një kal i zbeht. Dhe që ishte ulur mbi të emrin e kishte vdekja, dhe ferri e ndishte pas. Dhe ju dha atyre pushtet mbi një të katërtën e dheut, të vrasin me shpat dhe me urie me vdekje dhe në përmjet bishave të dheut. Dhe kur hapi vulën e pest, pash në altar shpirtrat e atyre që ishin therur për shkak të fjalës e Perëndis dhe për shkak të dëshmisë që kishin. Dhe ata bërtiten me Zotë madh, duke thënë, Deri kur, o Zotëri, o i shenjtë dhe i vërtet, nuk gjykon dhe nuk merr hak për gjakun ton nga ata që banojnë mbi dhe? Dhe se cilit ju dhanë petka të bardha dhe ju thanë që të preshin ende për pak kohë, dhe isa të plotsoj numri edhe i bashkëshërbëtorve të tyre dhe i vëlezërve të tyre që duhet të vriteshin po si ata. Dhe pash, kur hapi vullën e 6, dhe ja, u bë një tërmet i madhë, dhe dielli u bë i zi si një thes prej leshi dhe hëna u bë si gjak.
dhe yjet e qiellit ranë dhe, ashtu si fiku edhe fishte pa arrirë, kur e tundë një ere madhe. Dhe qielli u tëroj si një libër që mbështillet, dhe çdo mal dhe ishull u luajtën nga vendi i tyre. Dhe mbretërit e dheut, edhe të mëdhenjt, edhe të pasurit, edhe komandantët, edhe të fuqishmit, edhe çdo sklave, çdo i lirë, u fshehën në përshpellave në përkrepat e maleve, dhe u thoshin maleve dhe shkëmbinve, vini mbi ne dhe na fshini nga fytyra e ati, që rrim mbi front dhe nga zemërimi i qengjit, sepse erdhi dita e madhe zemërimit të ti. Dhe kush mund të qëndroj? Zbulesa, kapitulli 7. Pas këtyre, pas katër engji duke qëndruar në të katër qoshet e dheut, dhe mbanin të katër errat e dheut, që të mos frynte erë mbi dhe, as mbi det, as mbi ndonjë peng. Dhe pas një engjël tjetër që ngjiten nga lindë dielli e që kishte vulën e Perëndisë së gjallë. Dhe bërtiti me zë të madh të katër engjëve, cilëve u qëndron të dëmtojnë dheun dhe detin, duke thënë: mos dëmtoni dheun, as detin, as pemët, derisa t'i vulosim në ballë shërbëtorët të Perëndisë tonë. Dhe dëgjova numrin e atyre që u vulosën, 144.000 të vulosur prej të gjitha fiseve të bijve të Izraelit. Prej fisit të Judës, 12.000 të vulosur. Prej fisit të Rubenit, 12.000 të vulosur. Prej fisit të Gadit, 12.000 të vulosur. Prej fisit të Asherit, 12.000 të vulosur. Prej fisit të Neftalit, 12.000 të vulosur. Prej fisit të Manasit, 12.000 të vulosur. Prej fisit të Simeonit, 12.000 të vulosur. Prej fisit të Levit, 12.000 të vulosur. Prej fisit të Isakarit, 12.000 të vulosur. Prej fisit të Zabulonit, 12.000 të vulosur. Prej fisit të Jozefit, 12.000 të vulosur. Prej fisit të Benjaminit, 12.000 të vulosur. Pas këtyre gjërave, pash dhe ja një turmë madhe, të cilën askush nuk mund ta numëronte, për të gjitha kombeve, fiseve, popujve dhe gjuhëve. Këta qëndronin në këmbë përpara fronit dhe përpara qengjit, të veshur me petka të bardha dhe me palma në duart e tyre. Dhe bërtisnin me zë të madh duke thënë: shpëtimi është i Perëndisë tonë që është ulur mbi fron dhe i qengjit. Dhe të gjithë engjëjt qëndronin në këmbë përqark fronit dhe pleqjve dhe katër qenjeve të gjalla, dhe ranë përmbys mbi fytyrën e tyre përpara fronit dhe adhuruan Perëndin duke thënë: amen. Bekimi dhe lavdia dhe urtësia dhe falenderimi dhe nderimi dhe fuqia dhe forca i përkasin Perëndisë tonë në jetë të jetëve. Amen. Dhe një nga pleqt mu përgjigj duke më thënë: cilët janë këta që janë veshur me petka të bardha dhe nga kanë ardhur? Dhe unë i thash: im Zot, ti e di. Atëherë ai më tha: këta janë ata që kanë ardhur nga shtrëngimi i madh dhe i kanë larë rrobat e tyre dhe i kanë zbardhur në gjakun e qengjit. Prandaj janë përpara fronit të Perëndisë dhe shërbejnë atij ditë e natë në tempullin e tij. Dhe ai që rri ulur mbi front do të rrim mbi ta. Nuk do të kenë më uri, as nuk do të kenë më etje, as nuk do t'i godas më dielli fare, as çfarë do vape, sepse qengji, që është në mes të fronit, do t'i kullos dhe do t'i pritë burimet e gjalla të ujrave, dhe Perëndia do të fshi çdo lot nga sytë tyre. Zbulesa, kapitulli 8. Dhe kur hapi vulën në 7, në qiell u bë heshtje për rreth gjysmë ore. Dhe i pashtë të 7 engjëjt që qëndrojnë përpara Perëndisë, dhe atyre u dhan 7 trumbeta. Dhe erdhi një engjël tjetër, që kishte një temjanicë të artë dhe qëndroi tek altari. Dhe ju dha ati shumë temjan që t'ia bashkë me lutjet të gjithë shenjtorve mbi altarin e artë për para fronit. Dhe tymin temjanit, me lutjet e shenjtorve, ngrit për para Perëndisë prej dorës e engjëllit. Pasa engjëlli mori temjanicën, e mbushin me zjarë nga altari dhe hodhin në dhe. Dhe u bën zëra, bubulima, vetëtima dhe një tërmet. Dhe të 7 engjëjt, që kishin të 7 trumbeta, u bën gati t'i bien trumbetës. Dhe engjëlli i parë i ra trumbetës do bë breshër e zjarë, i përzjerë me gjak dhe hodhë në dhe. Dhe një e treta e pemve u dojgjë dhe çdo bar i njom u dojgjë.
Dhe engjëlli i dytë i ra trumbetës dhe diçka si një mal i madh që digjet nga zjarri u hodh në det, dhe një e treta e detit u bë gjak. Dhe një e treta e krijesave të gjalla që ishin në det vdiq, dhe një e treta e anijeve u shkatërrua. Dhe engjëlli i tretë i ra trumbetës dhe ra prej qelli një yll i madh, që digjej si pishtar dhe ra mbi pjesën e tretë të lumenjve dhe mbi burimet e ujrave. Dhe emri i yllit është Pelin, dhe një e treta e ujrave u bë Pelin. Dhe shumë njerëz vdiqën prej ujrave, sepse u bën të hidhura. Dhe engjëlli i katërt i ra trumbetës dhe u godit një e treta e diellit dhe një e treta e hënës dhe një e treta e yjeve, që të errësoj një e treta e tyre dhe një e treta e ditës të mos ndriçoj më, edhe nata gjithashtu. Dhe pash, dhe dëgjova një engjëll që fluturonte në mes të qiellit dhe thoshte me zë të madh: "Mirë, mirë, mirë atyre që banojnë mbi dhe, për shkak të zërave të tjerë të trumbetave që të tre engjëj do t'i bien." Zbulesa, kapitulli 9. Dhe engjëlli i pestë i ra trumbetës dhe pash një yll, që ra prej qiellit në dhe. Dhe aty u dha qelë si pusi të unerës. Dhe hapi pusin e unerës dhe nga pusi u ngri tym si tymi një kamine të madhe. Dhe dielli dhe ajri u erën nga tymi i pusit. Edhe nga ky tym dolën mbi dhe karkaleca, dhe atyre ju dha pushtet, siç kanë pushtet akrepat e dheut. Dhe atyre ju tha të mos dëmtojnë barin e dheut, asnjë gjelbërim e asnjë pemë, por vetëm njerëzit të cilët nuk kanë vulën e Perëndis mbi ballin e tyre. Dhe atyre ju dha të mos i vrasin ata, por t'i mundojnë 5 muaj. Dhe mundimi tyre ishte si mundimi akrepit, kur pickon njeriu. Dhe në ato ditë njerëzit do të kërkojnë vdekjen dhe nuk do ta gjejnë atë. Edhe do të dëshirojnë të vdesin dhe vdekja do të arratiset prej tyre. Dhe pamja e karkalecave u përngjante kuajve të gatitur për luftë. Dhe mbi kokat e tyre kishin si kurora që ngjanin arit dhe fytyrat e tyre ishin si fytyra njerëzish. Dhe kishin flokë si flokë grash. Dhe dhëmbët e tyre ishin si dhëmbë luanësh. Dhe kishin parzmore si parzmore hekuri, dhe ushtima e krave të tyre ishte si ushtima e shumë qerreve dhe kuajve që rendin në luftim. Dhe kishin bishta që ngjanin akrepave dhe thumba ishin në bishtat e tyre. Dhe pushteti i tyre ishte të dëmtonin njerëzit për 5 muaj. Dhe përmbret për mbi ta kishin engjëllin e hunerës. Emri i tij në hebraisht është Abaddon dhe në greqisht emrin e ka Apollyon. Mjerimi i parë kaloi, ja, po vinë edhe dy mjerime pas këtaj. Dhe engjëlli i gjashtë i ra trumbetës dhe dëgjova një zë nga të katër brirët e altarit të ardhë për para Perëndis, që thoshte engjëlli të gjashtë që kishte trumbetën: "Zgjidh të katër engjëjt që janë të lidhur te lumi i madh Eufrat." Atëherë të katër engjëjt, që ishin përgatitur për atë orë, ditë, muaj dhe vit, u zgjidhën që të vrasin një të tretën e njerëzve. Dhe numri ushtarëve të kalorësisë ishte 200 milion, dhe e dëgjova numrin e tyre. Dhe kështu pash në vegim kuaj dhe ata që ishin ulur mbi ta. Ata kishin parzmore ngjyrë zjarri dhe hyacinti dhe qufuri. Dhe kokat e kuajve ishin si koka luanësh dhe prej gojeve të tyre dilte zjarr dhe tym dhe qufur. Nga këto të tri plagë u vran një e treta e njerëzve, nga zjarrja, nga tymi, nga qufuri, që dilin prej gojeve të tyre, sepse pushteti tyre ishte në gojen e tyre dhe në bishtat e tyre, sepse bishtat e tyre ishin të ngjashëm me gjarpërin dhe kanë koka dhe me ta dëmtonin. Dhe njerëzit e tjerë, ata që nuk u vran nga këto plagë, nuk u penduan nga veprat e duarve të tyre që të mos nderojnë demonët dhe idhujt prej ari, argjendi, bronzi, guri dhe druri, që nuk mund të shohin, as të dëgjojnë, as të ecin. Dhe ata nuk u penduan nga vrasjet e tyre, as nga magjia e tyre, as nga kurvërimi i tyre dhe as nga vjedhjet e tyre. Zbulesa, kapitulli 10. Dhe pash një engjël tjetër të fortë që zbriste prej qiellit, i veshur me një rrethë me ylber mbi krye. Dhe fytyra e tij ishte si diell dhe këmbët e tij si shtylla zjarri. Dhe kishte në dorë një libër të hapur dhe vuri këmbën e tij të djathtë mbi detin, edhe të majtin mbi dheun, dhe përtiti me zë të madh si një luan që vrumbullon. Dhe kur përtiti,
të shtatë bubullimat folën me zërat e tyre. Edhe kur folën të shtatë bubullimat me zërat e tyre, nga tita të shkruaj dhe dëgjova një zë për qelit që më thoshte. Vullosi gjërat që thanë të shtatë bubullimat dhe mos i shkruaj. Atëherë engjëlli që unë pashë që ndronë të mbidet e mbidhe, ngriti dorën drejt qelit dhe bëri bepër atë që rronë në jetë të jetëve, që krijoi qiellin dhe gjërat që janë në të, tokën dhe gjërat që janë në të, detin dhe gjërat që janë në të, se kohë nuk do të jetë më. Por në ditët e zërit të engjëllit të shtatë, kur do t'i bjerë trumpetës, do të përfundohet misteri i Perëndisë, si që a shpalli shërbëtorve të ti, profetëve. Dhe zëri që kisha dëgjuar prej qiellit, më foli përsëri dhe tha, shko, merë libërthin e hapur, që ndodhet në dorën e engjëllit, që qëndron mbi detë mbi dhe. Dhe shkova tek engjëlli dhe i thash, më jep libërthin. Dhe ai më tha, merre dhe gllabëroje atë, dhe ai do ta hidhëroj barkun tënd. Por në gojën tënde do të jetë i ëmbël si mjalt. Dhe e mora libërthin prej dorës së engjëllit dhe gllabërova. Dhe ishte në gojën time i ëmbël si mjalt. Dhe mbasi e hëngra, barku im u hidhërua. Dhe më tha, duhet përsëri të profetizosh mbi shumë popuj, kombe, gjuhë dhe mbretër. Zbulesa, kapitulli 11. Dhe më dha një kalam që ngjante një shufre, dhe engjëlli qëndroi dhe tha, ngriu dhe ma tempullin e Perëndisë, altarin dhe ata që adhurojnë në të, dhe oborrin e jashtëm të tempullit, lëre dhe mos e matë, sepse u është dhënë paganëve, dhe ata do ta shkelin qytetin e shenjtë për 42 muaj. Dhe unë do t'u jap të dy dëshmitarve të mi të profetizojnë, dhe ata do të profetizojnë 1260 ditë të veshur me thasë. Këto janë të dy pemët e ullirit dhe të dy shandanët, që qëndrojnë për para Perëndisë dhe Eut. Dhe, nëse ndokush dëshiron të bëj keq atyre, nga goja e tyre del zjarr dhe i gllabëron armiqtë e tyre. Dhe kushdo që dëshiron të bëj keq atyre, në këtë mënyrë duhet të vrarë. Këta kanë pushtet në mbyllin qiellin, që të mos bjerë shi në ditët e profecisë së tyre. Dhe kanë pushtet mbi ujrat t'i kthejnë në gjakë dhe për të goditur dheun me çdo plag, sa herë të duan. Dhe kur ta përfundojnë dëshminë e tyre, bisha që ngjitet prej umnerës do të bëj luftë kundër tyre, edhe do t'i mund ata dhe do t'i vras. Dhe kufomat e tyre do të dërgjen në sheshin e qytetit të madh, i cili frymërisht quhet Sodom dhe Egjipt, ku kryqëzua edhe Zoti ynë. Dhe njerëz prej popujve, dhe fiseve, dhe gjuhëve, dhe kombeve do të shohin kufomat e tyre 3 ditë gjysmë, dhe nuk do të lënë që kufomat e tyre të shtihen në varr. Dhe banorët e dheut do të gëzohen për ata dhe do të bëjnë festë. Dhe do t'i dërgojnë njëri tjetrit dhurata, sepse këta dy profet i munduan ata që banojnë mbi dhe. Dhe mbas këtyre 3 ditëve e gjysmë, bryma e jetës për Perëndisë hyri në ta. Edhe qëndruan në këmbët e tyre, dhe një frikë e madhe ra mbi ata që i shikonin. Edhe dëgjuan një zë të madh prej qielli duke u thënë atyre, ngjituni këtu. Dhe u ngjitën në qiell në re, dhe armiqtë e tyre i pan. Dhe në atë orë ra një tërmet i madh, dhe 10 qytetit u rrëzua, dhe në tërmet u vran 7000 njerëz. Dhe të tjerët u tmerruan dhe i dhan lavdi Perëndisë së qiellit. Mjerimi i dytë kaloi, dhe ja, mjerimi i tretë vjen shpejt. Dhe engjëlli i shtatë i ra trumbetës dhe u bën zëra të mëdhenj në qiell, që thoshin: mbretëritë e botës u bën të Zotit ton dhe të Krishtit të Tij, dhe do të mbretërojë në jetë të jetëve. Dhe të 24 pleqt që rrinin ulur përpara Perëndisë mbi fronet e tyre, ranë përmbysën mbi fytyrat e tyre dhe adhuruan Perëndin, duke thënë: të falenderojmë, o Zot, Perëndi gjithpushtetshëm, që je, që ishe dhe që do të vish, sepse more fuqinë tënde të madhe dhe mbretërove. Dhe kombet u zemëruan, por erdhi mëria jote, dhe erdhi koha që të gjykohen të vdekurit dhe të jepet paga shërbëtorve të tu, profetëve dhe shenjtorve, dhe atyre që kanë frikë emrin tënd, të vegjëlve dhe të mëdhenjve, dhe të shkatërrosh ata që shkatërrojnë dheun.
dhe u hap templi Perëndis në qiell dhe u duk arka e veslidhjes së tij në templin e tij. Dhe u bën vetëtima dhe zëra dhe bubullima, dhe tërmet dhe breshër i madh. Zbulesa, kapitulli 12. Dhe një shenjë madhe u duk në qiell. Një grua e veshur me diellin, dhe hëna poshtë këmbëve të saj dhe mbi kryet të saj një kuror me 12 yje. Ishte 7 zënë e bërtiste nga dhembjet e lindjes dhe mundohej për të lindur. Dhe u duk një shenjë tjetër në qiell. Dhe ja, një draguaj i madh i kuq flak, që kishte 7 kokë dhe 10 brirë dhe mbi kokat e tij kishte 7 diadema. Dhe bishti i tij tërishte pas vetes 1/3 e yjeve të qiellit dhe i hodhi në ve. Dhe dragoj që ndroj për para gruas, që ishte gati për të lindur, për të glabëruar birin e saj, kur ta kishte lindur. Dhe ajo lindi një bir mashkull, i cili duhet të qeveris gjithë kombet me shufër të hekur. Dhe biri saj u rëmbyë pran Perëndis dhe fronit të tij. Dhe gruaja u arratis në shkëtëtir, kishte event të përgatitur nga Perëndia, që të ushjet atje 1260 ditë. Edhe u bë luftë në qiell. Mikaeli dhe engjëjt e tij luftuan kundër dragojit. Dhe dragoi luftoi edhe engjëjt e tij dhe nuk fituan. E nuk u gjet më për ta vënë në qiell. Dhe dragoi i madh, gjarpri i lashtë, i quajtur Djalli edhe Satan, që mashtron gjithë botën, u hodh në dhe. Me të u hodhën edhe engjëjt e tij. Dhe dëgjova një zë të madh në qiell që thoshte: Tani u bë shpëtimi dhe fuqia dhe mbretëria e Perëndisë tonë dhe pushteti i Krishtit të tij. Sepse u hodh poshtë padici i vëllezërve tanë, ai që i padiste përpara Perëndisë tonë ditë e natë. Dhe ata e mundën atë me anë të gjakut të qengjit dhe me anë të fjalës së dëshmisë së tyre. Dhe nuk e deshën jetën e tyre deri në vdekje. Prandaj gëzohuni, o qej, ju që banoni në ta. Mirë ju, banor të dhejut e të detit, sepse zbriti djalli drejt jush, duke pasur zemërim të madh, duke ditur se ka pak kohë. Dhe, kur dragoi pas e hodh në dhe, mendoj që gruan që pati lindur mashkullin. Dhe ju dhan gruas, dy krahët e shqiponjës së madhe, që të fluturon në shtetëtirë në vendin e saj, ku të ushet një kohë dhe dy kohë dhe gjysmën e një kohë, larkë fytyrës së gjarprit. Atër gjarpri nxori nga goja e tij ujë si një lumë prapa gruas, që ato ta merrte lumi, dhe toka ndihmoi gruan, dhe toka hapi gojën e vetë dhe përpiu lumin, që dragoi kishte nxjerr nga goja e vetë. Dhe dragoi u zemërua kundër gruas dhe shkoi të bëj luftë me të tjerë të fare së saj, të atyre që i ruajnë urdhërimet e Perëndis dhe që kanë dëshminë e Jezu Krishtit, dhe qëndrova virërën e detit. Zbulesa, kapitulli 13. Dhe pashtë ngjite nga deti një bish, që kishte 7 krerë dhe 10 brirë, dhe mbi brirët e saj 10 diadema dhe mbi krerët e saj emër blasfemie. Dhe bisha që pashin gjante një leopardi, dhe këmbët e saj ishin si të ariut dhe goja e saj si goja luanit. Dhe dragoi dha asaj fuqinë e vet, fronin e vet dhe pushtet të madh. Edhe pash një nga krerët e saj si të plagosur për vdekje. Por plaga e saj vdekje prur se u shërua. Dhe gjithë dheu u mrekullua pas bishës. Dhe adhuruan dragojin, që i dha pushtet bishës, dhe adhuruan bishën, duke thënë: Kush i ngjan bishës? Kush mund të luftoj kundër saj? Dhe asaj u dha një gojë që flet gjëra të mëdha dhe blasfemi. Dhe u dha pushtet të veproj për 42 muaj. Dhe hapi gojën e saj në blasfemi kundër Perëndis për të blasfemuar emrin e tij dhe tabernakullin e tij dhe ata që banojnë në qiell. Dhe asaj u dha të bëj luftë kundër shenjtorëve dhe timund. Dhe u dha pushtet mbi çdo fisë gjuhë dhe komb. Dhe do të adhurojnë të gjithë banorët e dhejot, emrat e të cilve nuk janë shkruar në librin e jetës së qengjit, që është të therur që nga krijimi i botës. Kush ka vesh, le të dëgjoj. Kush e çon tjetrin në robëri do të çohet. Kush vret me shpat, duhet edhe ai të vritet me shpat. Këtu është durimi dhe besimi i shenjtorëve.
dhe pash një bisht tjetër që ngjite nga dheu, dhe kishte dy brirë që ngjanin qengjit dhe fliste si një dragua. Dhe ushtronte gjithë pushtetin e bishtes së parë përpara saj dhe bënte që dheu dhe banorët e tij të adhurojnë bishtin e parë, së cili u shërua plaga vdekjeprurse. Edhe bënte shenja të mëdha, saqë edhe zjarri bënte të zbresë prej qiellit mbi tokë në sy të njerëzve. Dhe mashtronte banorët e dheut me anë të shenjave që dhanë asaj për të bërë përpara bishtes, duke u thënë banorëve të dheut i bënë një figurë bishtes që kishte plagën në shpatës dhe u kthye në jetë. Dhe ju dha t'i jap një frym figurës së bishës, aq sa figura e bishës edhe të flas, edhe të bëj që të gjithë ata të cilët nuk e adhuronin figurën e bishës, të vriteshin. Dhe bëri që të gjithëve, të vegjëlve e të mëdhenjve, dhe të pasurve dhe të varfërve, dhe të lirëve dhe sklevërve, të vijë një dëmt mbi dorën e tyre të djathtë ose mbi ballin e tyre, dhe që askush të mos mund të blinte ose të shiste, po të mos kishte dankën ose emrin e bishës, ose numrin e emrit të saj. Këtu është urtësia. Ai që ka mend, le të bëj llogari numrin e bishës, sepse është numër njeriu, dhe numri i saj është 666. Zbulesa, kapitulli 14. Dhe pash, dhja qengji që qëndronte mbi malin e Sionit, dhe në të 144.000 njerës, që kishin emrin e atit të ti të shkruar mbi balin e tyre. Dhe dëgjova një zë për qelit si zë shumë ujrash dhe si zë bubullime të mave. Dhe dëgjova zë qesesh të atyre që u bjen qesteve të tyre. Dhe këndonin një këngë të re për para kronin dhe për para katër qenjeve të gjalla dhe pleqve. Dhe asnjë nuk mund të mëson të këngën përveç të 124.000-ve që ishin blerë nga dheu. Këta janë ata që nuk janë ndotur me gra, sepse janë të virgjër. Këta janë ata që ndjekin qengjin, kudo që të shkoj. Këta u blen jashtë nga njerëzit, që të jenë fryti i parë për Perëndin dhe qengjin. Dhe në gojën e tyre nuk u gjetë mashtrim, sepse janë të patëmet për para fronit të Perëndis. Dhe pash një engjël tjetër që fluturonte në mes të qiellit dhe që kishte ungjillin e përjetshëm, që tua predikoj banorëve të dheut dhe çdo kombi, dhe fisi, dhe gjuhe, dhe populli, dhe thoshte me zë të madh: Kini frikë Perëndin dhe jepni lavdi, sepse ora e gjyqit të tij erdhi. Adhuroni atë që bëri qiellin dhe dheun dhe detin dhe burimet e ujrave. Dhe një tjetër engjëll i ndoqi, duke thënë: Ra, Ra Babilona, qyteti i madh, sepse u ka dhënë të pinë të gjithë kombeve nga vera e zemërimit të kurvërimit të saj. Dhe një engjëll i tretë i ndoqi duke thënë me zë të madh: Nëse ndokush adhuron bishën dhe figurën e saj dhe merr dëmkën mbi ballin e tij ose mbi dorën e tij, do të pijë edhe ai nga vera e zemërimit të Perëndisë, që është derdhur e papërzier në kupën e zemërimit të tij, dhe do të mundohet me zjarre sjufur përpara engjëve të shenjtë dhe përpara qengjit. Dhe tymi mundimit të tyre ngjitet në jetë të jetëve, dhe nuk do të kenë preje ditë e natë ata që adhurojnë bishën dhe figurën e saj, dhe kushdo që merr dëmkën e emrit të saj. Këtu është durimi i shenjtorëve. Këtu janë ata që mbajnë urdhërimet e Perëndisë dhe besimin e Jezusit. Dhe dëgjova një zë prej qiellit që më thoshte: Shkruaj. Lum të vdekurit që këtë jetë tutje vdesin e Zotin. Po, thot fryma, që të pren nga mundimet e tyre, dhe veprat e tyre t'i ndjekin. Dhe pash, dhe janë një re e bardhë, dhe mbi re po rrinte i ulur një ngjashëm me një birë njeriu, i cili kishte mbi krye një kuror të artë dhe në dorë një drap për të mprehtë. Dhe një engjël tjetër doli nga tempulli, duke i bërtitur me zë të madh atij që ulej mbi re: Dërgo drapin tënd dhe korr, sepse ora e të korrurit të ka ardhur dhe të korrat e dheut u than. Dhe ai që ulej mbi re, e hodhi drapin e tij mbi dhe, dhe dheu u korr. Dhe një engjël tjetër doli prej tempullit që është në qiell, duke pasur dhe një drap për të mprehtë. Dhe një engjël tjetër, që kishte pushtet mbi zjarrin, doli prej altarit dhe i thirrri me të bërtitur të madhe atij që kishte drapin e mprehtë, duke thënë: Dërgo draprin tënd të mprehtë dhe vil bistakët e ardhisë dheut, sepse rrushi i saj është të pjekur.
Dhe engjëlli hodhi drapre në tina dhe dhe voli hardina dhe jod, dhe hodhi rrushin në vozën e madhe të zemërimit të Perëndis. Dhe voza u shtypja qytetit dhe nga voza doli gjak deri te frerët e kuajve, për 1600 state. Zbulesa, kapitulli 15. Dhe pash në qiell një shenjë tjetër të madhe dhe të mrekullueshme. 7 engjëj që kishin të 7 plagët e fundit, sepse me to përfundua zemërimi Perëndis. Dhe pash një si det të qelqit, të përzier me zjarr, dhe ata që kishin mundur bishën dhe figurën e saj dhe damkën e saj, numrin e emrit të saj, që ndronin mbi detin e qelqit dhe kishin qestet e Perëndis, dhe këndonin këngën e Mojsiut, shërbëtorit të Perëndis, dhe këngën e qengjit, duke thënë: Të mëdha dhe të mrekullueshme janë veprat e tua, o Zot, Perëndi i gjithpushtetshëm. Të drejta dhe të vërteta janë udhët e tua, o mbreti i shenjtorve. Kush nuk do të ketë frikë ty, o Zot, dhe nuk do të lëvdojë emrin tënd? Sepse vetëm ti je i shenjtë. Sepse të gjitha kombet do të vinë dhe do të adhurojnë përpara teje. Sepse gjykimet e tua të drejta u shfaqen. Dhe pas këtyre gjërave pash dhe ja, u hap tempulli tabernakullit të dëshmisë në qiell. Dhe të 7 engjëjt, që kishin të 7 plagët, dolën prej tempullit, të veshur me li të pastër dhe të shëndritshëm, dhe të ngjeshur përreth gjoksit me breza të artë. Dhe një nga të 4 qenjet e gjalla u dha të 7 engjëve 7 kupa ari, plot me zemërimin e Perëndis, që rron në jetë të jetëve. Dhe tempulli u mbush me tym nga lavdia e Perëndis dhe nga fuqia e tij. Dhe askush nuk mund të hynte në tempull derisa të mbaroheshin të 7 plagët e të 7 engjëve. Zbulesa, kapitulli 16. Dhe dëgjova një zë të madh prej tempullit që thoshte të 7 engjëve: Shkoni dhe derdhni në dhe kupat e zemërimit të Perëndis. Dhe i pari shkoi dhe derdhi kupën e tij mbi dhe, dhe u bë një ulçer e keqe dhe likte njerëzit që kishin damkën e bishës dhe që adhurojnë figurën e saj. Dhe engjëlli i dytë e derdhi kupën e tij në det. Dhe u bë gjak si një të vdekuri dhe çdo qenje që jetoi në det vdiq. Dhe engjëlli i tretë e derdhi kupën e tij në lumenj dhe në burime të ujrave, dhe u bë gjak. Dhe dëgjova engjëllin e ujrave duke thënë: Ti je i drejtë, o Zot, që je dhe që ishe dhe i shenjti që gjykoi këto gjëra. Sepse derdhën gjakun e shenjtorve dhe të profetëve, dhe ti u dhe atyre të pinë gjak, sepse e meritojnë. Dhe dëgjova një tjetër që thoshte prej altarit: Po, o Zot, Perëndi gjithpushtetshëm, gjykimet e tua janë të vërteta dhe të drejta. Dhe engjëlli i katërt e derdhi kupën e tij mbi diellin. Dhe u dha atij të përzhit njerëzit me zjarr. Dhe njerëzit u përzhitën nga një përzhitje e madhe edhe blasfemuan në emrin e Perëndis, që ka pushtet mbi këto plagë, dhe nuk u penduan që t'i japin lavdi atij. Dhe engjëlli i pestë e derdhi kupën e tij mbi fronin e bishës, dhe mbretëria e tij u erësua. Dhe njerëzit kafshonin gjuhët të tyre nga dhembja, dhe blasfemuan Perëndinë e qiellit për shkak të dhembjeve të tyre dhe ulçerave të tyre, dhe nuk u penduan për veprat e tyre. Dhe engjëlli i gjashtë e derdhi kupën e tij mbi lumin e madh Eufrat, dhe uji i tij u tha për të bërë gati udhën e mbretërve, që vinë nga lindja e diellit. Dhe pas të dilin prej gojës së dragojit, prej gojës së bishës dhe prej gojës së profetit të rrem, tri frymë të ndyra, që në gjanin bretkosave, sepse janë frymëra të demonve që bën shenja, që shkojnë të mbretrit e dhell dhe të gjithë botës, që t'i mbledhin për luftën asaj dite të madhe të Perëndisë së gjithpushtetshëm. Ja, po visi vjedhës, luma i që rrizuar dhe ruan rrobat e ti, që të mos eci zhveshur dhe të duket turpi i ti. Dhe mblodhi në një vend që ebraisht quhet Armagedon. Dhe engjëlli i shtatë derdhi kupën e tij në erë, dhe doli një zë i madh nga tempulli i qiellit, nga froni, duke thënë: U bë. Dhe u bën
zëra dhe bubulima dhe vetëtima, dhe u bë një tërmet i madh, që i tillë nuk ishte bërë që kurse u bën njerëzin mbi tokë, një tërmet kaq fort i madh. Dhe qyteti i madh u bën në tri pjesë dhe qytetet e kombeve ranë dhe Babilonia e madhe u sol ndërmend përpara Perëndisë, që t'i jap asaj kupën e verës së mërisë së tij të tërbuar. Dhe çdo ishull arratisi, edhe malet nuk u gjetën më. Dhe një breshër i madh me peshë për një talenti zbriti nga qielli mbi njerëzit. Edhe njerëzit blasfemuan Perëndin për plagën e breshërit, sepse plaga e tij ishte shumë e madhe. Zbulesa, kapitulli 17. Dhe erdhi një nga të shtatë engjëjt që kishin të shtatë kupat dhe foli me mua dhe më tha: "Ea, do të të tregoj gjyqin e kurvës së madhe, që është ulur pranë ujërave të shumta, me të cilën kurvëruan mbretërit e dheut, dhe banorët e dheut u derën me verën e kurvërisë së saj. Dhe më çojnë në frymë në shkëdëtir, dhe pashin grua që ishte ulur mbi një bishtë të kuqe të ndezur, plot me emra blasfemie dhe që kishte 7 krerë dhe 10 brirë. Edhe gruaja ishte veshur me purpur dhe me të kuqe të ndezur, e stolisur me arë, gurë të çmuar dhe margaritar. Kishte në dorë një kupari plot me neveri dhe ndyrësi të kurvërimit të saj. Dhe mbi ballin e saj ishte shkruar një emër, Mister, Babilona e madhe, nëna e kurvave dhe neverive të dheut. Dhe pashgruan të derun nga gjaku i shentorve dhe nga gjaku i dëshmitarve të Jezusit. Dhe, kur e pash, u cudita me cudita madhe. Dhe engjëlli më tha: "Përse cuditesh?" "Unë do të të them misterin e gruas dhe të bishës që e mban atë, e cila ka të 7 krerët dhe të 10 brirët. Bisha, që pe, ishte, edhe nuk është, dhe do të ngjitet prej umnerës dhe do të vëjë në humbje. Dhe banorët e dheut, emrat e të cilve nuk janë shkruar në librin e jetës që nga themelimi i botës, do të çuditen kur të shohin bishën, që ishte edhe nuk është, donë se është. Këtu është mendja, që ka urtësi. Të 7 krerët janë 7 male, ullet gruaja, dhe mbretër janë 7. 5 ka në rënd, dhe njëri është, dhe tjetëri nuk ka ardhur ende. Dhe, kur të vi, pa kohë duhet të mbetet. Dhe bisha, që ishte edhe nuk është më, është edhe ajo i 8 mbret, dhe është nga të 7 dhe shkon në humbje. Dhe të 10 brirët, që pe, janë 10 mbretër, të cilën nuk kanë marrë ende mbretërin, por do të marrin pushtet si mbretër, një orë bashkë me bishën. Këta ka një mendje, dhe do t'ja japin bishës fuqin dhe pushtetin e tyre. Këta do të luftojnë me qengjin dhe qengjit do t'i mund, sepse ai është zoti zotërve dhe mbreti mbretërve. Dhe ata që janë me të janë të thirrur, dhe të zgjedhur dhe besnik. Dhe më tha: "Ujrat që pe, ku është ulur kurva, janë popuj dhe turma dhe kombe dhe gjuhë. Dhe të 10 brirët që pe mbi bishën, këta do të urrejnë kurvën, do të bëjnë të shkretë dhe lakuriq, dhe do të hanë mishrat e saj e do të djegin në zjarë. Sepse Perëndia u dha në zemër të kryen mendjen e ti, dhe të kryen një mendje të vetme, edhe t'i japin mbretërinë e tyre bishës, gjersa të plotësojnë fjalët e Perëndisë. Dhe gruaja, që pe, është qyteti i madh, që mbretëron mbi mbretëritë e dheut." Zbulesa, kapitulli 18. Edhe pas këtyre pash një engjël tjetër që zbriste prej qiellit, që kishte pushtet të madh, dhe dheu u ndriçua nga lavdia e tij. Dhe bërtiti me forcë dhe me zë të madh duke thënë: "Ra, ra Babilona e madhja, do bëvën banimi i demonve, dhe streja çdo fryme të ndyrë, dhe streja e çdo shpendi të ndyrë dhe të rryer. Sepse nga vera e mërisë e kurvërimit të saj kanë pirë të gjitha kombet, dhe mbretrit e dheut u kurvëruan me të, dhe tregtarët e dheut u pasuruan nga dëfrimet e fuqishme të saj." Dhe dëgjova një zë tjetër prej qiellit, duke thënë: "Dilni prej saj,
o populli im, që të mos bëni pjestar me mëkatet e saj dhe të mos merrni nga plagët e saj. Sepse mëkatet e saj grumbulluan deri në qiell dhe Perëndia kujtoi pavdësitë e saj. Shpaguajani asaj ashtu siç u shpagoi edhe ajo dhe dyfishojani dyfish, sipas veprave të saj. Në kupën që ajo ju derdhi, derdhini dyfish. Aq sa i dha lavdi vetes dhe u dha pas dëfrimeve, po aq jepni asaj mundim dhe zi, sepse në zemër të saj thotë: Unë jam ulur po si mbretëresh dhe e ve nuk jam dhe zi nuk do të shoh as pak. Prandaj, në një ditë të vetme do të vinë plagët e saj: vdekje, zi dhe uri. Edhe do të digjet kret në zjarr, sepse i fortë është Zoti Perëndi, ai që gjykon atë. Dhe do ta qajnë atë dhe do të vajtojnë për të mbretrit e dhëut, ata që kurvëruan me të dhe u dhan pas dëfrimeve me të. Kur të shohin tymin e djegjes së saj, do të qëndrojnë larg nga frika e mundimit të saj, duke thënë: Mirë, mirë, qyteti i madh, Babilona, qyteti i fuqishëm, sepse në një orë të vetme erdhi gjyqi yt. Edhe tregtarët e dheut do të qajnë dhe do të vajtojnë për të, sepse askush nuk do të blejë mallrat e tyre. Mallra prej ari dhe argjendi, gurë të çmuar dhe margaritar, liri të hollë dhe purpuri, mundafshi e të kuqej e të ndezur, e gjithfar drurësh e rëmir, e gjithfar sendesh fildishi, e gjithfar sendesh druri shumë të çmuar, bronzi, hekuri dhe mermeri, dhe kanel, temjan, vajra e rëkëndshëm, livand, ver, vaj, mjell, grur, bagëti, ven, kuaj, qerre, trupa dhe shpirtra njerëzish. Dhe fryti dëshirës së shpirtit tënd ikën nga ty, dhe gjitha të majmat dhe të shkëlqyerat ikën nga ty dhe ti nuk do t'i gjesh më kurrë. Tregtarët e këtyre gjërave, që u pasuruan prej saj, do të qëndrojnë larg për shkak të frikës së mundimit të saj, duke qarë dhe duke vajtuar, dhe duke thënë: Mirë, mirë, qyteti i madh që ishte veshur me litë hollë, me të purpurta e të kuqe të ndezur dhe stolisur me ardhe me gurë të çmuar dhe me margaritar, sepse në një orë të vetme u shkatërrua një pasuri kaq e madhe. Dhe çdo timonier dhe gjithkush që është mbi anije dhe detarë dhe gjithë sa punojnë mbi tet, qëndruan nga larg dhe duke parë tymin e djegjes së saj, vërtitën: Cili qytet i pungjante këtij qyteti të madh? Dhe hodhën plurën mbi kryet dhe bërtitën duke qare, duke vajtuar, duke thënë: Mjerë, mjerë, qyteti i madh në të cilën u pasuruan të gjithë ata që kishin anije në det nga pasuria e saj, sepse në një orë të vetme u shkretua. Gëzohu për mbi të, o qiell, dhe ju apostuj, të shenjtë dhe profet, sepse Perëndia, duke gjykuar kundër saj, ju dha juve të drejtë. E një engjëll i fortë ngriti një gurë të madh si gurë mulliri dhe hodhi në det, duke thënë: Me të njëjtin vrull do të hidhet Babilona, qyteti i madh, dhe nuk do të gjendet më. Dhe zëri i harpistëve, i muzikantëve, i fjolltarëve dhe trumbetuesve nuk do të dëgjohet më në ty. Dhe çdo mjeshtër i çfarëdo zanati nuk do të gjendet më në ty. Dhe zëri i gurit të mullirit nuk do të dëgjohet më në ty. Dhe dritë lambe nuk do të ndriçoj më në ty. Edhe zëdhëndri dhe nuseje nuk do të dëgjohet më në ty. Sepse tregtarët e tu ishin të mëdhenjtë e dheut, sepse gjithë kombet u mashtruan me magjinë tënde. Dhe në to u gjetë gjaku i profetëve dhe i shëntorve dhe i të gjithë atyre që janë therur mbi dhe. Zbulesa, kapitulli 19. Dhe pas këtyre dëgjova zërin e madh të njëtur me të shumtë në qiell, duke thënë: Aleluja! Shpëtimi dhe lavdia dhe nderimi dhe fuqia i përkasin Zotit, Perëndisë tonë, sepse të vërteta dhe të drejta janë gjykimet e tij. Sepse gjykoi kurvën e madhe që e prishi dheun me kurvërinë e saj, dhe mori hak prej dorës së saj për gjakun e shërbëtorëve të tij. Dhe than për të dytën herë: Aleluja! Dhe tymi sa ngjitet në jetë të jetëve,
dhe ranë përmbys të 24 pleqt dhe të 4 qenjet e gjalla dhe adhuruan Perëndin, që ishte ulur mbi fron, duke thënë, Amen, Aleluja. Dhe prej froni doli një zë, duke thënë, Lëvdoni Perëndin ton, gjithë ju shërbëtor të ti dhe ju që keni frikë, edhe të vegjlit, edhe të mëdhenjt. Dhe dëgjova një si zë i një turme të shumt, dhe si zë shumë ujrash, dhe si zë bubullimash të forta, që thoshin, Aleluja, sepse Zoti, Perëndi gjithë kushtetshëm, nisi të mbretëroj. Le të gëzohemi dhe të ngazëllohemi dhe le t'i japim atij lavdi, sepse erdhi dasma e qengjit dhe nusja e tij bëri gati veten e saj. Dhe është dhënë të vishet me lirë të holl, të pastër dhe të shkëlqyeshëm, sepse liri i holl janë veprat e drejta të shenjtorëve. Dhe më tha, shkruaj, lum ata që janë ftuar në gostinë e dasmës së qengjit. Dhe më tha, këto janë fjalët e vërteta të Perëndisë. Edhe rash përmbys përpara këmbëve të tij për ta adhuruar. Dhe ai më tha, shiko se mos e bën, jam bashkëbëtor yt, si dhe i vëllezërve të tu që kanë dëshminë e Jezusit. Perëndin adhuroje, sepse dëshmia e Jezusit është frymë e profecisë. Dhe pas qiellin e hapur, dhe ja, një kali bardhë, dhe ai që ishte ulur mbi të quhet Besniku dhe i vërteti. Dhe ai gjykon dhe lufton me drejtësi. Por sytë e ti, ishen si flak zjarri dhe mbi kryet e ti, ishen shumë diadema. Edhe kishte një emër të shkruar që askush nuk e di, përveç ti. Dhe ishte i veshur me një rrobë të ngjyrë në gjak. Dhe emri i ti quhet Fjala e Perëndisë. Dhe ushtrit që janë në qiell e ndiqnin mbi kuaj të bardh, të veshur me rroba liri të holl, të bardh dhe të pastër. Dhe prej gojës së tij dilte një shpatë mprehtë për të goditur kombet me të. Dhe ai do t'i qeverisë me skeptër hekuri, dhe ai do të shkel vozën e verës së mërisë e së zemrimit të Perëndisë së gjithpushtetshëm. Dhe mbi rrobën e tij dhe mbi kofshën e tij kishte të shkruar një emër: Mbreti i mbretërve dhe Zoti i zotërve. Dhe pas një engjël që qëndronte në diell, dhe bërtiti me zë të madh, duke u thënë gjithë shpendëve që fluturojnë në mes të qiellit: Ejani, mblidhuni në gostinë e Perëndisë së madh, që të hani mish mbretërish, dhe mish kryemiesish, dhe mish njerëzish të fortë, dhe mish kuajsh dhe të atyre që ishin ulur mbi ta, dhe mishin e të gjithë njerëzve, të të lirëve dhe të sklepërve, dhe të të vegjëlve dhe të të mëdhenjve. Dhe pash bishën dhe mbretrit e dheut, dhe ushtrit e tyre të mbledhura, që të bënin luftë kundër atij që ishte ulur mbi kalin dhe kundër ushtrisë së tij. Dhe bisha u kap, dhe me të profeti i rren, që ishte bërë shenja përpara saj, e të cilat i mashtroi ata që morën dhamkën e bishës, dhe ata që adhuruan figurën e saj. Që të dy i hodhën të gjallë në liçenin e zjarrtë, që digjet me sjufur. E të tjerët u vranë me shpatën, që dilën nga goja e atij që ishte ulur mbi kalin, dhe të gjithë shpendët u ngopën me mishrat e tyre. Zbulesa, kapitulli 20. Dhe pash një engjël që zbriste nga qielli, duke pasur çelësin e Omnerës dhe një zinxhir të madh në dorën e tij. Dhe e kapi dragojin, gjarpin e lasht, që është djalli dhe Satani, dhe lidhi për 1000 vjet. Dhe hodhi atë në Omner, dhe mbylli atë dhe vulosi mbi të, që të mos i mashtrojë më kombet, derisa të përfundohen të 1000 vjetët. Pas këtyre, ai duhet zgjidhur për pak kohë. Dhe pas frone, dhe ata ulën mbi to, dhe atyre ju dha të gjykojnë, edhe pas shpirtrat e atyre që u ishin prerë kokat për hir të dëshmisë së Jezusit dhe për hir të fjalës së Perëndisë, dhe të cilët nuk e kishin adhuruar bishën, dhe as figurën e saj dhe nuk ishin marrë dëmpë mbi ballin e tyre dhe në dorën e tyre. Dhe u kthyen në jetë e mbretëruan me Krishtin për 1000 vjet. Por të vdekurit e tjerë nuk u kthyen në jetë derisa të mbusheshin të 1000 vjetët. Kjo është ringjallja e parë. I lumë dhe i shenjtë është ai që ka pjesë në ngjalljen e parë. Mbi ata, vdekja e dytë nuk ka pushtet, por do të jenë priftërinë të Perëndisë dhe të Krishtit, dhe do të mbretërojnë me të për 1000 vjet. Dhe kur të kryen të 1000 vjetët, Satani do të zgjidhet nga burgu i tij, dhe do të dalë të mashtrojë kombet në të katër anët e dhellit,
Gogun e Magogun, që t'i mbledh ata për luftë. Numri i tyre do të jetë si rëra e detit. Dhe u ngjitën në gjersinë e dheut dhe rrethuan kampin e shenjtorëve dhe qytetin e dashur. Dhe nga qielli zbriti zjarr, nga Perëndia dhe i përpiu. Dhe djalli që i mashtronte u hodh në liqenin e zjarrit e të sjufurit, ku janë bisha dhe profeti i rrem. Dhe do të mundohen ditë e natë në jetë të jetëve. Dhe pash një front të madh të bardhë dhe ato që ishte ulur mbi të, nga fytyra të cilit morën arratin dheu dhe qielli, dhe nuk u gjet vend për ta. Dhe pash të vdekurit, të vegjëlet të mëdhenj, që qëndronin përpara Perëndis, dhe librat u hapën. Dhe një libër tjetër u hap, që është libri i jetës. Dhe të vdekurit u gjykua në bazë të gjërave të shkruara në libra, sipas veprave të tyre. Dhe deti dha të vdekurit që ishin në të, dhe vdekja dhe ferri dhan të vdekurit që ishin në ta. Dhe u gjykuan secili sipas veprave të tij. Dhe vdekja dhe ferri u hodhën në liqenin e zjarrit. Kjo është vdekja e dytë. Dhe, nëse ndokush nuk u gjeti shkruar në librin e jetës, u hodhën në liqenin e zjarrit. Zbulesa, kapitulli 21. Dhe pash një qiell të ri dhe një dhe të ri, sepse qielli i parë dhe dheu i parë shkuan dhe deti nuk është më. Dhe unë, Gjoni, parë qytetin e shenjtë, Jerusalemin e ri, që zbriste nga Perëndia, prej qiellit, që ishte bërë gati si nusë stolisur për burrin e saj. Dhe dëgjova një zë të madh prej qiellit, që thoshte: ja tabernakulli i Perëndis me njerëzit, dhe ai do të banoj me ta, edhe ata do të jenë populli i tij, dhe vetë Perëndia do të jetë bashkën me ta, Perëndi i tyre. Dhe Perëndia do të fshijë çdo lot nga sytë e tyre, dhe vdekja nuk do të jetë më, as breng, as britmë, as dhimbje nuk do të jetë më, sepse të parat shkuan. Dhe ai që ishte ulur mbi front tha: ja, unë e bëj gjithçka të re. Dhe më tha: shkruaj, sepse këto fjalë janë të vërteta dhe të besuara. Edhe më tha: u bë, unë jam Alfa dhe Omega, fillimi dhe mbarimi. Unë do t'jap atij që ka etje si dhurat nga burimi i ujit të jetës. Kur shfiton, do t'i trashëgoj të gjitha gjërat, dhe do t'jem Perëndi dhe ai do të më jetë birë. Por frikacakët dhe të pabesët, dhe të neveriqmit dhe vrasësit, dhe kurvëruesit, dhe magjistarët, dhe idhujtarët, dhe gjithë gënjeshtarët, do të kenë pjesën e tyre në liqenin që digjet me zjarr dhe sjufur, që është vdekja e dytë. Dhe erdhi tek unë një nga të shtatë engjëjt, që kishin të shtatë kupat plot me shtatë plagët e fundit, dhe foli me mua duke thënë: eja, do të të tregoj nusën, gruan e qengjit. Dhe më çoi në frymë mbi një mal të madh dhe të lartë, dhe më tregoi qytetin e madh, Jerusalemin e shenjtë që zbriste nga qielli nga Perëndia, duke pasur lavdinë e Perëndisë. Dhe shkëlqimi i saj ngjante me gur shumë të çmuar, si gur diaspri kristalor. Dhe kishte një mur të madh dhe të lartë dhe kishte 12 porta, dhe mbi porta 12 engjëj. Dhe emrat të shkruara mbi to, cilat janë emrat e të 12 fiseve të bijve të Izraelit. Nga lindja 3 porta, nga veriu 3 porta, nga jugu 3 porta dhe nga perëndimi 3 porta. Dhe muri qytetit kishte 12 themele, dhe në ta emrat e 12 apostujve të qengjit. Dhe ai që fliste me mua kishte një kallam të artë për të matur qytetin, dhe portat e tij dhe murin e tij. Dhe qyteti ishte në formë katërkëndëshi, dhe gjatësia e tij është sa gjerësia. Dhe mati qytetin me kallamin deri në 12.000 stade. Gjatësia dhe gjerësia dhe lartësia e tij janë të barabarta. Mati edhe murin e tij, 144 kubit me matje njeriu, do me thënë engjëlli. Dhe ndërtesa e murit të tij ishte diaspër, dhe qyteti arikulluar, ngjashëm me qelqë të kulluar. Dhe themelet e murit të qytetit ishin stolisur me gjithfar gurësh të çmuar. Themeli i parë diaspër, i dyti safir, i treti kalcedon, i katërti smeralt,
i pesti sardonik, i gjashti sard, i shtati krizolit, i teti beril, i nënti topaz, i dhjeti krisopaz, i njëmbëdhjeti hiacint, i dymbëdhjeti ametist. Dhe të dymbëdhjet portat ishin dymbëdhjet margaritar, se cila port ishte për një margaritari të vetëm, edhe sheshi qytetit ishte arikulluar, si qelq i të dukshëm. Dhe nuk pash asnjë tempull më të, sepse Zoti Perëndi Gjithpushtetshëm është tempulli i tij dhe qengji. E qyteti nuk ka nevojë për diell, as për hënë që të ndriçojnë në të, sepse lavdia e Perëndisë ndriçon atë, dhe llamba e tij është qengji. Dhe kombet e të shpëtuarve do të ecin në dritën e tij, dhe mbretërit e dheut sjellin lavdin dhe nderin e tyre në të. Dhe portat e tij nuk do të mbyllen fare gjatë ditës, sepse nuk do të ketë natë atje. Edhe do të sjellin lavdin dhe nderin e kombeve në të. Edhe nuk do të hyjë në të asgjë e papastër, dhe askush që kryen veri e gënjeshtër, për vetëm ata që janë të shkruar në librin e jetës të qengjit. Zbulesa, kapitulli 22. Dhe më tregoj lumin e pastër të ujtë të jetës, të shkëlqyer si kristali, që dilte prej fronit të Perëndisë dhe të qengjit. Në mes të rrugës së qytetit, këteja andej lumit, pema e jetës që jep 12 fruta dhe jep çdo muaj një frut. Dhe gjethet e pemës janë për shërim të kombeve. Dhe asnjë mallkim nuk do të ketë më. Dhe në të do të jetë froni i Perëndisë dhe i qengjit. Dhe shërbëtorët e tij do t'i shërbejnë. Edhe do të shohin fytyrën e tij. Dhe emri i tij do të jetë mbi ballin e tyre. Dhe natë nuk do të ketë atje. Edhe nuk ka nevojë për llamb, as për dritë dielli, sepse Zoti Perëndi i ndriçon. Dhe do të mbretërojë në jetë të jetëve. Dhe më tha, këto fjalë janë të besuara dhe të vërteta. Dhe Zoti, Perëndi i profetëve të shenjtë, dërgoi engjëllin e tij për t'u treguar shërbëtorëve të tij gjërat që duhet të ndodhin për së shpejti. Ja, unë vi shpejt. Luma i qëruan fjalët e profecisë të këtij libri. Dhe unë, Gjoni, jam ai që pash dhe dëgjova këto gjëra. Dhe kur dëgjova dhe pash, ra shpërmbys për ta adhuruar përpara këmbëve të engjëllit që mi tregonte këto gjëra. Dhe më tha, shiko se mos e bën, sepse unë jam bashkë shërbëtori yt dhe i vëllezërve të tu, profet, dhe të atyre që i mban fjalët e këtij libri. Adhuro Perëndin. Dhe më tha, mos i vulos fjalët e profecisë të këtij libri, sepse koha është afër. Kush është i padrejt, le të vazhdoj të jetë i padrejt. Kush është i yndyr, le të vazhdoj të jetë i yndyr. Kush është i drejt, le të vazhdoj të jetë i drejt. Dhe kush është i shenjt, le të vazhdoj të shenjtërohet. Dhe ja, unë vi shpejt, dhe shpërblimi im me mua për t'i dhënë gjithë secilit sikundër do të jetë vepra e tij. Unë jam Alfa dhe Omega, fillimi dhe mbarimi, i pari dhe i fundit. Lumë ata që i kryen urdhërimet e ti, që të kenë të drejtën për pemën e jetës dhe për të hyrë në portat e qytetit. Por jashtë janë qendë, magjistarët, kurvarët, vrasësit, i dhujtarët dhe kushdo që dhe bën gënjeshtrën. Unë, Jezusi, dërgova engjëllin tim që t'ju dëshmoj këtë gjëra për kishat. Unë jam rënja dhe pasardhja Davidit, yli i ndritshëm i mëngjesit. Dhe fryma dhe nusja thonë, eja. Dhe ai që dëgjon le të thot, eja. Dhe ai që ka etje le të vi. Dhe ai që do le të marrë si dhurat ujin e jetës. Po u dëshmoj të gjithë atyre që dëgjojnë fjalët e profecisë të këtij libri. Nëse ndokush do t'u shtoj këtyre gjërave, Perëndia do të shtojë mbi të plagët e përshkruara në këtë libër. Dhe nëse dikush heq nga fjalët e librit të kësaj profecie, Perëndia do t'i heq pjesën e tij nga libri i jetës, dhe nga qyteti i shenjtë, dhe nga gjërat që janë përshkruar në këtë libër. Ai që dëshmon për këto gjëra thotë: Po, unë vi shpejt. Amen. Po, eja, Zoti Jezus. Hiri i Zotit ton Jezu Krisht qoftë me ju të gjithë. Amen.